Është shfaqur këtë të mërkurë në ambientet e bibliotekës Timi Mitko, filmi Vento di Vita Vera, era jetës së vërtet. Një film me temë migracionin, me regji të Gjermanit Kurt Kohler dhe me muzik të italianit Marco Zappa. Ky film ka ardhur gjithashtu edhe me mbështetjen e ambasadës zviceriane në Shqipëri, ndërsa shfaqet i kombinuar me skena fiktive, dokumentar, pamjembres lëndëse arkivore apo edhe materiale letrare. Ky film bën fjalë për emigrimin, i cili është një fenomen që po merr ditët e sotme për masa alarmante, jo vetëm në Shqipëri, por në të gjitha vendet e botës. Siç e pat edhe vetë, vërtet ka pasur interes nga të rinjtë për filmin. Është drejtori unë të rres në Korçë, zoti Astrid Brasha, janë përfaqësues nga bashkia dhe përfaqësues nga policia e Kufirit. Regjizori i filmit Kurt Kohler dhe autori muzikës të filmit Marco Zappa shprehen se përpiqen të japin një mesazh nëpërmjet këtij realizimi dhe një postisht të shkëmbejnë kulturën midis vendeve. Filmi trajton historinë një gruaje të pasur zviceriane që ka trashëguar një shtëpi në pjesën e Alpeve të Zvicrës. Atje përballet me fenomenin e emigracionit, një fenomen i njohur në të gjithë vendet e botës që ka prekur edhe vendin tuaj. Gjatë jetës në Lugin ajo përjeton ngjarjet e personave të ndryshëm që detyrohen të emigrojnë për të krijuar kushte më të mira jetese. Unë jam Marco Zappa, një muzikant nga Zvicra që kam një lidhje të ngushtë me Shqipërinë pasi bashkëshortja ime është nga Pogradeci dhe kam shumë miq këtu. E njoh shumë mirë vendin tuaj dhe kam bërë shumë koncerte këtu. Bëhet fjalë për një film dokumentar në ngjarje e të cilit është e përafërt me atë që jetoni apo keni jetuar në Shqipëri me emigracionin. Të gjithë mendojnë se Zvicra është një vend i pasur, por në të vërtetë aty ka shumë të rinj të cilët duan të emigrojnë dhe të shkojnë drejt Amerikës apo në Australi, sepse në shtëpit e tyre nuk bënin një jetë dinjitoze, prandaj linin familjet dhe ky fenomen haset në të gjithë botën. Filmin e ka ndjekur me interes të veçantë edhe nxënës të gjimnazit Themistoklikën me 1 apo shkollës nëntëvjeçare Sevasti Qiriazi.